Se do ju pysë për spakun, do dalë atje. Janë ministrat, ja, dhe këta duhen thirë. Dhe në këtë arsyetim, logjik ligjor, kush është ngjarja në rastin konkret të hetimit zotit Berisha, transformimi i pronës nga sportive në teren trual. Kush e firmosi Edi Rama dhe kush akuzohet zotit Berisha? Pse ka ndodhur kjo? Sepse nisen nga personi për të shkuar ke ngjarja. Ka personi dhe shpik ngjarja. Ja ta gjetë zotin Minga. Problemi i madh i politikës sonë për procedimin e opozitës, për majorancën. Jo, dakord, është, por tani nëse do merrem me çështje hetimore të SPAK-ut nuk zgjidhim gjë. Jo, nuk merrem me çështje zvaritje Denis. Jo, nuk merrem me çështje. Sepse atëherë ju se pranoni SPAK-un, çfarë do dini jashtë sistemit? Jo, jo, edhe një herë tjetër. Tani se s'ka kuptim kjo ky debat. Nuk ka fare kuptim. Ju duhet bëni politikë, jo të merrni me SPAK-un. Gabimi këtu është mos është prandaj të retorik. Ju s'është retorik. Jo, pranimi SPAK-ut ne e kemi votuar referendumin. Atëherë le ta pranojmë si ç'është. Na e thon, jo ta, po ta pranojmë si ç'është. Si ç'është, pra çfarë do ta? Po ç'do të bëni më? Të lutem. Ne nuk duhet të mbrojmë liçmërinë. Unë kuptoj ku ju ku duhet dini ju? Ju thoni që Ramat hetohet, Eveli hetohet. Dakor, më po se hetojmë ne. Edhe një herë. Se heton si Dorela, se heton populli. Edhe një herë, mos e bëni retorikën sikur Partia Demokratike ka betejën me SPAK-un. Kjo është të njohësh apo jo institucionin. Dhe Partia Demokratike nuk i falet mos e njohë institucionin. Ne kemi betejën, jo. Kjo është problemi juaj. Po tani po e ka njohur Lerin të Lerë punën punoj. Ah, Lerët ka përse ligjin, a? Jo, nuk e. Ja, një minutë, një minutë. Sepse tani asnjë moment. Jo, jo, jo. Lufta jon. Nuk është me SPAK-un. E njini apo se njini SPAK-un si institucion? Ja, për të sqarojë se këtë debat që ne ndalim dot, tani pse nuk thirret Rama, tani pse ta japun përgjigjen, tani pse nuk thirret Rama. Ne njohim SPAK-un dhe SPAK-u është respektuar brenda funksionit të ligjit që rregullon veprimtarinë e tij. Dhe ne po themi luftën nuk e kemi me SPAK-un, sepse impostohet gabime dhe ligjërimi gazetaresk ose mediatik. Ne luftën e kemi me ata që komandojnë sot SPAK-un. Apo jo, sepse kjo është ajo më shumë rënd pastaj. Kjo është më e rëndë. Tani ju po thoni që SPAK-u është një leve e Ramës. Po më sigurisht, po kjo është më e rëndë se sa ta mos ta njohësh. Nuk po e them unë. Unë po them si e ka thënë Rama. Ma thuaj ti si e ka thënë Rama. Shiko, Rama bën politikë si ju. Unë Rama nuk e besoj kur thotë SPAK-un e bëm ne. Unë besoj tjetër variant. Përdor dhe ai tash shpesh. Ai ka tjetër pjesë presioni, po. Të lutem, zoti, vetë po çiku. Si që ka kjo punë. Ju kujtoj diçka? Kur do ti e besoj këtë ministrin? Kur do ti se besoj? Jo, ti kujtoj diçka. Ju kujtoj se ju thoshte Rama. I thoshte Lulzim Bashi sa herë. Ka dalë disa herë. Pse ka dalë disa herë dhe e ka përmendur? Po ashtu ai bën lojë politike mos siç bëni ju. Si bën lojë politike? Po ti po ministrat e ti, që po hetohen. Nëse ti pranon lojën politike, e pranon dhe ligjërimin tim. Jo, unë pranoj lojën tuaj, jo se kundërshtova. Po ti po e kundërshton, se ardhën tu për të kundërshtuar mua. Jo, nuk po ti po më kundërshton, thon. Nuk po kundërshtoj. Që e njeh SPAK-un dhe unë po them. Për SPAK-un po kundërshton, jo ti personalisht. Unë them diçka që është shumë e thjeshtë. Loja politike juaj është e pranueshme. Jo, s'është lojë politike. Lojë politike është pra tani. Dhe një qësë gjithë kjo zvaritje për qështë të Berisha, ditë pas ditë, shtu i redimi, shtu i redimi. Ja, ta themi e SPAK-u, ke SPAK-u. Ja, dhe shtu të gjithë e zotin Minga, e SPAK-ut, po do të ale e zotin Minga. Jo, jo, të slikur asë një cuar. Jo, e sjeljes ndaj SPAK-ut. Edhe ndaj SPAK-ut, jo, s'ka, po, ke drejtë se a ke nëjqur asë për të gjë. Unë fakt i parlament nuk i lën fare flasë. Aty është dramë. Ktu kanë drejtë që kërkojnë flasin. Një nga kryetaret më dobët e parlamentit është Zonja Nikolla, unë kam thënë dhe e stërthem, kështu që këtu bjem dakord. SPAK-u është i njohur, madje këtu kam qenë në këtë studio, e kemi inkurajuar SPAK-un edhe për hetimet për inkineratorin dhe aferën e sterilizimit. Ka dhe afera tjera, e rrugëve, energjisë, ka plot afera në Shqipëri që duhen në hetuar, por brënda kuadrit kushtetues. Në rastin e zotit Berisha, këtu nuk ka lojë politike, por ka kërkes nga anajon që të respektohet institucioni i parlamentit, sepse është pushtet. Tani, edhe për këtë është prerë Dumani sot. Drejtësia është pushtet, drejtësia është pushtet dhe duhet edhe një herë, sepse shprehet ju prevaloni kush zotron vërtetën. Vërtetën e zotrojmë të gjithë ne dhe interpretojmë. Në qovë se dikush është prerë, nuk do thotë që ai posedon vërtetën dhe ne s'posedojmë vërtetën. Jo, është edhe kjo vërtetën. Nuk mund t'i japim kuvëndit, tha Dumani sot për të që thatë ju, nuk mund t'i japim kuvëndit, ja vetëm t'a lezës, se kam thënë, asë për ata që në ndjekin. Nuk mund t'i japim kuvëndit kompetenca kushtetuse kur nuk i ka. E kemi diskutuar, është diskutuar dhe me drejtuesin e prokurorisë. Kërkesa është lënë në fuqi nga të dyja shkallët dhe ajo e parë dhe nga apeli. Po mirë, pra kompetenca kushtetuese është kota diskutojmë sepse ka rast analog në 2017 në zoti Tahiri, ne si jemi nisur nga asgjëja për të ndërtuar arsyetimin tonë. Si e deklaratës është që ne jemi nisur kush certifikon masën nga kazusi. Dakor, po masa e certifikon gjykata pra. Dhe është zauruar kjo temë. Kemi gjë se po bëhet gjithë ky debat. Atë themi gjë shumë thjesht.
Po mirë, çfarë gjente SPAK-un që për detyrimin e paraqitjes ta kalonte sipas kushtetutës tek komisioni mandateve siç ndodhi me masën tjetër më shtrënguese. Çfarë do ndodhte? Mos dalim pra te debati. Po jo, po pse u bë gjithë ky debat? Pse bëhet po kjo rrëmuj? Mos dalim edhe një herë te ajo fjalia. Atëre varet se gjithë ky debati ka dhënë alibi doktorit. Ti je i bindur për këtë. Se po të kishe vajtur do ishte. Prap Berisha zotë pranon, ti je i bindur. Unë nuk them që ka mungesë profesionaliteti, sepse sigurisht aty njerëzit shihen parametrin e parë nga ana profesionale. Por kjo më bën që në atë dyshimin tim në faktet e mia si prova, them që po është një goditje politike, sepse po ta lidhësh edhe ngjarjen dhe mënyrën e kërkesës së agravimit, ndërkohë që SPAK vërtet bëri një kapërcim, mund të rikthehesh në atë me të njëjtën kërkesë, po thua. Po, me të njëjtën kërkesë, por në rrugë parlamentare.